duke komentuar mos marveshjen për zonat zgjedhore, zoti Sabrigodo ka kritikuar për çarjen që po synohet të arrijet me idenë ngexhjane të një zone të pastër etnike në jug të vendit. Ti ndash tani me kufi këta, ta quash si zonë të pastër etnike, është si të ndjekësh një çik politikën e këtij Nicolas Gegjit, ky kërkon të na ndaj neve. Mua kjo nuk më duket një gjë e mirë, sepse neve shkojmë gjithnjë drejt asaj që quhet përfshirje. Mos ketë asnjë dallim, dhe në të vërtetë nuk ka. Dhe, unë kam konsideruar zotin Dule një politikan me mend, të arsyeshëm, të urtë. E kam fjalën te kryetari i Partisë së PD-njës. Ai nuk duhet të kërcënojë me bojkotim në rast se nuk bën ndarjet e zonave ashtu si i kërkon ai. Duket se duhet të rrequr në pozita të tilla. Dhe thash, mos bjem rob të nxitjeve që vinë na jashtë, të atyre që kërkon ky Gegji ose në një klub i mbetur në kohë e kaluar në Greqi. Godo ka fajsuar dy partitë më dhase, po mendojnë vetëm për rezultatet individuale. Forcat politike, pa hyrë në atë se kush ka të drejtë ose jo, duhet të ngrihen në nivelin e përgjegjësisë që kërkon koha. Duhet edhe të qedojnë në një qikë në atë që quhet interes partiak, gjithnjë duke menduar se si do të bëhet për mbarvajtje në këtyre zgjedhjeve. Por unë them se duhet të zhvillohen bisedime të ngutshme, të shpejta, ndërmjet forcave politike pa kaluar në parlament. Në qovë se se cili vendos në kokë të timbja atë që do të bëj, më thënë njëri do t'i bjerë kudhës dhe tjetëri shekanit, këta do të prishin zgjedhjet. Prandaj socialistët nuk duhet ta bëjnë kurse si një hap të tillë. Duhet të përpiqen, duhet të qedojnë dhe duhet me domos të bien në një mendje me Partinë Demokratike, e cila nga ana e saj gjithashtu duhet të bëjë një qedim atje ku e shikon ajo të mundur. Sipas Godos, zgjedhjet duhen zhvilluar të paktën në mes të muajit qershor për të evituar abstenimin, ndërsa duhet që edhe migrantët të marrin pjesë në zgjedhjen e qeverisë së vendit ku kanë rënjët. Mund të bëhet fjalë për 800.000 shqiptarë. Dhe këta nuk janë njerëz të shpërngulur prej këtej. Këta kanë shkuar të punojnë atje, rënjët i kanë këtu dhe duan të dinë se qeveri do të kenë.